rapper. Yeah, motherfucking rara. Kurdum. Man, kurdum, kurdum. Man, kurdum, kurdum. Man, kurdum, kurdum. Zij gauw kudot wel kabo je kashi taska. Roma tsura dzisem perranio tsawani kaska. Sura wa keilewi toha ranga kashi sura. Balam bakalag naya tsun kawi asala mandura. Baleni dawa shawet bedab nishela sarkosham. Oud kori mina minish baho yo na khosham. Tabi ati wad mina masrufi la sar mina wadi ma tsuchi pm dawa. Agar nashida bo guna hastam la khobe anibu mobile lu shak nisibu. Roma jera kadim saad wa kukwet. Ika gutum mara guti naam gutum boti guti toti. Gutum ma gutu of gutum sabr guti. Telefoni kër gutëm bale guti iq male gutëm bo guti to gutëm ne guti qo gutëm khe gutëm pe guti re guti ane gutëm du guti se gutëm zade guti re gutëm bahar guti zhe la zade binim dërroj ba azie që sur se are tebu më nishkom le kër bëmërur zor para wa gërra mejnë këm gutëm wanabe da caj khanë nizik bën banjë këtë dëba cabe hastën nasta bë bininët që të mbo më zhinët kuani imanu kuadinët dhe to zedaj po shahinët guti wazbe në rapet pëlle dëllëm khoshka Këmbu këfët rëja, hëmuj fara moshka Gëtëm dë shërtek në në pashmë në homë khemi Më shopje këho palë dhe këmin në sërsi semi Dë më ndajëme dë më dëstë shumë në sërma më tawa Kullë bir këjna khoshi wazaru dhe du khamit Gëtëm bëse wazbihin në lëqësë i kor Faqoj në zani të rna bi qazi janë for Gëtëm bëdën bë fëshëkër qahpejna di cao shor Zëmanë zjadë të dresh këj dhe ta e më gor Në zanëm të biatëm hazi lë rapi kora Bë fëshë bërrej ka mësiri hamu më gora Gëllë këtën shëman zau dhe gore dhe të jebo sëfer Min lë qës të khanë pëtën shëman dhe krim bë khëfer Balon këjna që shëmni e khëmën bë rab dhe rëzhëm Më khunani këwa hamën lë gorën dhe anë nëzhëm Zistani sa dhëm zodi nëm bu pari ca këtik Lë bër khëmër kanëm bë saat ek dhëm që shafa këtik Baran dhe bari khara shuan bu lë bër hejwan Khalqi dhe hat në dhër pozjan lje dhe dhabë sejwan Bëfër dhe bari khalq topa bëfrani dhe kërmin ish boso bëjdara këdarë më bëridarë më bërd Bahar dhe khalqi hamuj dhe ruatën bërë u sejran Min ish këtum lë malo e khëm dhe khum lë kajran Hawin dhe khalqi hamuj dhe ruatën bërë u mele Min ish bërë qërë zumë shkakan dhe bedajni mo e tala Min kurdim to kurdi lë rasti dhe hamu kurdin Balan bega në përistin lë rasti dhe mërdin Lë stajlu qësa hamu inglizu torin Bas mërdu përistin zindu kujhin e më kohorin Bo akhere sabr ba, ca ore khabr ba Bo akhere sabr ba, ca ore khabr ba Bo akhere sabr ba, ca ore khabr ba Sorry khabr ba Hazda kam bër pjekanin e rapi khum dër bërëm Agar tjena gëj dur këve gjëmle bëgre kurëm Arabie, Kurdie, Iranie, Inglizie Hamun të gëll kërdua khoshin nazanë mozuqtia Pesha qi bë zëmani kurdi sëllauta nebe Awej në gunda, awej në shara, awej në re Salamu alaikum habaib, shonkum shabab Dalë nani gërëm khosha bi khoj lëgëll kebab Hello my friend, it squeeze me what do you Wash ras dhe bë inglizi bë mazi dalën fish Kubi khosha ma di qkar mi kuni Aha, përwa bë këllë vëti rështi gjergëm dëgha Yeah, yeah, yeah This is Khara, motherfuck Rege Dumbo It's Fizmi, professional, come on baby